Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit Myftënia Puk organizoi pritjet zyrtare në xhamin e Kodrehanit, ku drejtuesit e institucioneve, si dhe ato të komunitetit katolik, përcollën urimit e tyre me rastin e festës së Fitr Bajram. Për ne e gëzimi më vërtet kur e kena këtë mundësin, kur e kena për me... Pasaj nuk ka gjallë pas sakrificit se të tanë në lamë të cika për me angargu të këto ori, të tarë, të kolla, unë, ju, të gjithë lamë të cika për me... Për më po këtë pritje vërtet të rimeve, se përveç të rimeve ashtë të dhe bukur, se për në funit vlerësoj, vlerësoj në funda dhe pranim edhe mund të punë punit edhe vetë fest e plësoj. Edhe të duhet me pasë bashkëpunime, aktivitetet përbashka, në të mirët e të dy komuniteteve, në të mirët e qytetarëve, ti në pjesën tonë, në pjesën të jemi, doktorin pjesën e vetë, gjithë e sikën pjesën e vetë, me qëllimin që të kemi shëqëri sa më të mirë, sa më të shëndeshme, sa më në formë në aspektin shpirtëror, moral, familjar, sepse kur njeriu i ka këta, atëherë na do të kemi, si thënë ne, edhe qytetarë të mirë dhe të denjtë, po edhe besimtarë të tillë. Ftyrë. Duar. Keni gëzime, keni shëndet, harmoni, miqësi, Zoti ju bekoj, Zoti ju bof mirë. Shumë të mirë, miqësi keni ardhur. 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 Miqësi keni Me harë për shumë dhe barë. Me harë për shumë dhe barë. Zimit një, të rëjmë shumë dhe. Me harë për shumë dhe barë. Njërë. Hajde, këzorë njërë. Zimit një, pas. Jo, familjërisht. Në përgjët e gjithë të komunitetit muslimanë Puks. Për te të të ashtë dita të barëmit, po ne kene fërgu të ashtë dhe ditë me shokët. Në më stafën, në më rizarojë që në me fërgjët ka për e ka për nëndë. Hajde, barëmit, barëmit, që si në gjallë dhe një atmosferë shpirtënore të njerëzit, kema shumë mirë gjitha. Gëzuar edhe për shumë vjetë, shqyën si ka të thanë që në shemë jakë. Shumë për një njerë. Una hera parë se t'in këtë gjami, e gëzofja, e vinë të shumë. Në pa mundësi, së tjesës kam pasje, se t'ja këtë gjami e tjetër kam qenë. Unë me këtë rrasë djeshe me pone dhe dyra jem e këto paka shumë një gjenë, si pas te... Nuk kam me mundë i herë dhe gjamë. Po, një thamje të lavët, kam bindin se E ka këtë në vetë e këtë dhuratë për ditën e Fitr Bajramit. Thash për me këtë ditë, këtë ditë, këtë ditë. Këtë ditë, këtë ditë, njërës me e mirë, këtë që të falenere për të shka. Gëzuar, i shala shumë vite, Fitr Bajramit. Shumë falen dhe. Orimet për zemër të. E para, e gëzushi këtë nërtes me këtë emën ka shmadhë, se populli po kjonë, veçanërish sëtë, Ma është bëhë qefi se unë... Në jam një jësë për jësë, së është tjera parë që e aplikën në taman që e rasën të lëndërët, në thëmë që e taman një misionari. Përmërës. Një së erë. Përmërës. Fëti, zuar, për shumë gjëtë fitë bërë rëmë. Një me të mirë bëhë që i një së erë. Zuar, ta kalë një mirë, edhe gjithmonë bashku. Faleminderit, mirë se erdhi. Duar bravin e madh, po është një mirësi mes nesh. Këmbuj. E mërësi familje të mija. Mirë se erdhi. Po është një jetë. Zuar, për shumë vjetë, bravin e madh, gëzimet mirë apasi, fesne është gjithmonë bashkë, që të bashkumë, si kur ka hi e shqitërit. Për shumë vjetë, zuar. Atëherë njësë zetëm, në këtë ditë bardhë të Fitr Bajramit, unë ju urojë me gjithë zemër, ju familjarisht, gjithë besimtarëve musliman, gëzuar për shëndet me zemër bardhë të ditë qëjtë Fitr Bajramit. Ato që ju agjerum në këte mui, kështu që edhe për ata, a respekt, mirësi e përësi, e gëzohër gjithë dhe ku do që jam. Në nërë partijës nëmëratike,
Urinëzuar festën e Bajramit. Mirëmbrëmje zgjedhën. Gëzuar fitë e Bajramit për shumë vjetë. Shumë shumë njëherë. Në emër bashkisë fushorëse dhe tradisë organitike të fushorëse. Urinëzuar të mirë. Inshallah, edhe këtë të pranu për gjithë të lidhë tonë besimtarë dhe muslimanë. Amin. Gëzuar për shumë vjetë bashkë. Të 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 gëzuar festën e fitë e Bajramit. Në bërësi dhe amonit, keni gjithë mund. Shumë njëherë. Gëzuar.